ka përfunduar numërimi i votave për Rogozhinën, po urohet kandidati fitues, sikurse e shihni, Edison Memolla fiton zgjedhjet për Rogozhinën. Ndjekim pak momente? Jemi. Ndjehem shumë i lumtur, faktikisht jam i njohur gjithë popullit të Rogozhinës që më mbështeti masivisht këtë radhë majtë dhe po djathtë. Jam i njohur sepse gjatë këtyre 2 muajve kemi pasur një mbështetje masive. Që ndajtë 14 maj nuk e kishim, por gjatë saj kohë kishim mundësin që të rekuperonim dhe të kërkonim ndjes në ato gabimin që bërë dhe rezultate të regoj që ja dolem dhe gjetëm ato pikat e dopte që ne i kishim. Çfarë ndikoj që nga një diferencë me 23 vota për Balkan rivalit tuaj, ju të erë keni shkuar afër 1400 vota më tepër? Kjo të regojnë që programi jonë ka qenë më i mirë se i programi ati tjetrit, kandidati që uroj suksese në vazhdim, dhe gjatë saj kohë e ka qenë një fushat shpim shpi edhe me të gjithë njerëzit në teren, dhe ka qenë kjo gjë që ne në kanë dikuar dhe në kanë mbështetur. Çfarë keni bërë më shumë nga ajo që bëtë për 14 maj? Kemi bërë më shumë, ka qenë 2 muaj punë intensive, shpi, deri me të gjithë banorët e qytetit të Rogozhinës dhe jo vetëm të gjithë njësitë administrative. Duke kërkuar dorën e bashkëpunimit për t'ia kthyer në punë, si në bujqësi edhe në turizëm që pretendojmë që ta kthejmë Rogozhinën gjatë këtyre 4 viteve. Cili është zotimi më i madh që u bëri qytetarëve sot? Zotimi më i madh është kthimi i qytetit të Rogozhinës një qytet elitar në turizëm edhe të ngrejmë lart bujqësinë në nivellet larta në bashkin ton. Këto janë dy sfidat më kryesore, jo tjetër tjera që s'do i lem mbas dorë, por këto janë dy më kryesore. Shumë faleminderit.